për shëndetje. Sot kam vendosur me përgatit tiramisu, ëmbëlsira më e preferuar e të gjithëve. Nëse dëshironi të dini se si e atëherë të shikojmë videon deri në fund për ta kuptuar sekretin e kësaj recete shumë të shijshme. Së për të përgatitur recetën, na duhen 4 të kuq të vesë. Vetëm të kuqin e vesë. Këtu do të hedhim shqeqerin. Një gotë shqeqer. Gota i ka 200 ml dhe një pako shqeqer vanilje. 4 të kuq të vesë, një gotë shqeqer dhe një pako shqeqer vanilje. Do të i rohim së bashku me mikser dhe risa vezët të fillojnë të zbuten edhe të trashen. Do të ndryshojnë gjyren duke i rahur me mikser. Për së po 5 minuta, do t'i rahim kështu me mikser. Pas 5 minutave, do t'i kemi gati. Tani, tek vezet, unë do të hedhi këtë kremin që po e shikoni këto. Mon t'a gjeni si mascarpone. Êshtë krem për përgatitjen e tiramisuve dhe shumë më vëlsirave të tjera. Kremin e hedhim tek vezat 250 gram mascarpone. Tani kremin edhe vezat së bashku do t'i rohi me mikser për 3 minuta dheri sa të bashkohen mirë veza dhe kreme. Dhe pasi që e kemi fituar këtë mos, Kremin pas 3 minutave e kemi gati, do të alargoj anash. Tani në këtë enën këtu, do të hedhim krem hopla, ose krem pana, ose që fardolloj kremi tjetër për ëmbëlsira. 500 ml. është një mbëlsir që e përgadisim shpejt, sepse përgaditet pa pjekja dhe vërtet bëhet shumë e shishme. Tani një vazhdojmë edhe krimin e bardhë, për po e rahim mirë me mikser, për 5 minuta, ose derisa kremi të fitoj të rashësin e duhur. Kremi duhet të të mirë, kër e rahim me mikser dhe të duket kështu. Kremi është gati. Tani një e në verdhë, që e përgatitëm me vezë, du të hedhim të kremi bardhë dhe kështu do t'i përzijem dhe do të fitojmë një mas homogene dhe të gjithë përbërësit do t'i përzijem mirë. Vashdojm me lug i përzijem mirë të dy kremat dhe kështu do të fitojmë vërtet një krem shumë të shishëm që e bën edhe shumë të shishëm tiramisun. Pasi që e kemi përzir mirë krimin, ata herë është gati. Kremi duhet të jeti të rashk shto. Për këtë recit në duhet edhe kafe, ekspreso ose nes kafe klasik që e kam përgaditur më herët. Për këtë recit në duhen edhe biskota për tiramisu. Unë dhe të përdori 350 gram dheri në 400 gram biskota edhe pse tiramisun Shpeshere përgadis në tepsi 4 ore. Kësaj rrote ka vendos me përgadit në tepsi të rëmbullakët. Prandajet e biskotave doja ljargojmë pak anët. Kështu me thikë. Kështu e kemi më të letë që të i rendisim në tepsi të rëmbullakët. Kështu do t'i bëjmë vetëm disa biskota, jo të gjitha. Pasaj Kjo është tepsia ku ndo të bëjë dhe rënditje në biskotave. Por së pari, se cilën biskot duhet që ta fusim në Express kafe ose në Nescafe Klasik dhe gjithmon ju do të përgat disni si pas shrijes tuaj. Pra ndaj me të gjitha biskota do të veprojmë kështu duke i lagur në Nescafe ose Express. Edhe kështu biskota do të zbutem pak, por që është mirë që mos ti lagni shumë, pra mos t'i bëni shumë të buta, sepse vetë kofja do t'ju depërtojë edhe do t'kaloj deri në fund të anës tjetër. Vajzëm kështu dhe i renditim në tepsi. Pasi nga kam shruar një rëndë biskotat të tiramisus, vazhdojmë edhe do të hedhim gjysmën e kremit që e kemi përgatitur pak më herët. Kështu kremin do të përhapim në të gjitha biskotat, duke kryuar një shtrez nga kreme. Pas i përfundua me krimi, më vazhdojmë prap në të njëjtën mënyrë, biskutat do t'i logim apo do t'i zbusim në kafe dhe kështu do t'i vërëndisim në tepsi, duke kryuar edhe shtresën e dytë me biskutat për tiramisut. Vërtet, nëse ju do e përgatis një këtë recetë, si pas mënirës që unë më po e përgatis, do t'jeni shumë të kënaqyra kërë të recet, do e përgatis një gjdo herë, sepse vërtet ja vlen të provohet dhe përgatitet shumë shpejt, pasi që ne po përgatisim një ëmbëlsirë papjekje dhe ëmbëlsirë që vërtet ka shije shumë. I rendisim të gjitha biskotat kështu duke krijuar një shtresë pra të dytë me biskota dhe pastaj sigurisht mbi biskota do të hedhim edhe pjesën tjetër të mbitur të krimit. Kështu vazhdojmë edhe kryojmë një shtres të dytë me krem. Pas i kemi shtruar shtresën e dytë të kryimit dhe si që po e vëreni unë po mundohem që ta bëj rafsh. Pas taj tiramisun do t'a alo që të ftohet mirë në frigorifer për 2 deri në 3 orë dhe pastaj. Pas i të ftohet mirë, lërgojmë letrën për pjekje që e kishe vendosur ndosur të këtë pësia dhe pastaj mbe do të hedhim kakao. Kjo është receta për tiramisu, një recetë që përgaditet shpejt, përgaditet let dhe sigurisht shia është Shumë e mirë Ju kisha preferuar të gjithju Ta përgadesne për shdo fest Kjo ishte receta që unë kisha përgaditur për ju Nëse dëshironi të shikoni se si duke tiramisuja E përgaditur Atëherë shikone videon Deri në fond Deri në recetat të tjera Shihemi së shpejte Nëse ju ka pëlqerë receta Mos haroni të bëni një koment Ose një like dhe sigurisht të abonuheni në kanalin tem Ida Roma. Mbeteni të përshëndetur të gjithë.